Përshëndetje të dashur nxënës. Me ju sot jam unë mësuesja Belgizare Hyseni Kryeziu. Sot, nga lënda e gjuhës Shqipe, për klasën e dytë, do të zhvillojmë njësinë mësimore Biezilia. Këtë njësinë mësimore do të gjeni në libra tuaja faqe 8. Çfarë po shihni në ekran? Janë dy nxënës. E shihni sa të lumtur janë? Atyre nuk u busqesh vetëm fytyra, por u busqeshin edhe sytë. E dini pse janë të lumtur? Sepse pas pushimeve verore, ata po fillojnë klasën e dytë. Ata nuk ecin dot, por janë duke vrapuar. Mezi presin me padurim që t'i takojnë shokët dhe shoqet e tyre dhe mësuesin e tyre të dashur. Gëzimi bëhet edhe më i madh kur ata arrijnë në obor të shkollës. E shihni sa të lumtur janë. Takimi me shok dhe me shoqe është një ndjesi e veçantë. Tani, ata presin një sinjal, presin një tringëllim që t'i ftojë brenda në shkollë. Cila është ajo tringëllim? Kush i fton fëmijët që të hyjnë në shkollë? Pra, sa po të shtypët një buton, tringëllon zilja e shkollës dhe mësuesja rreshton fëmijët një nga një dhe i vendos në klasën e tyre. Ku duken tani që janë fëmijët? Tani ata janë në klasë. Ku duken tani që janë nxënësit? Tani ata janë në klasë. E shihni sa bukur janë ulur? Asnjëri nuk e pengon tjetrin. Të gjithë kanë mbi bankat e tyre fletoret, librat dhe lapsat. Pra duket që janë shumë të përgatitur dhe presin me padurim që të fillojnë orën mësimore. Sa po shohim figurën e një zileje? E aq më shumë fjalën zilja bie, në mendje na vijen plot momente, plot ngjarje, na kujtohen gjithçka që lidhen mbi zilen. E mbi të gjitha, na kujtohet që zilja bën tring-tring. Çfarë tjetër na kujtohet kur dëgjojmë fjalën zilja bie? Kujtojmë që zilja bie kur fillon ora mësimore. Po tjetër, mundoni të gjeni dhe ju. Çfarë tjetër na kujtohet? Na kujtohet që zilja gjithmonë bie me një orar të caktuar. Po tjetër, zilja bie edhe kur mbaron ora mësimore. Zilja bie për të na zgjuar nga gjumi. Kjo mund të jetë edhe një zile telefoni që ne i vëmë komandën më herët. Pra, zilja bie edhe me komandë. Në ekran po shihni një ilustrim. Pra, siç po shihni, një punëtor kompetent apo një punëtor teknik po shtyp butonin e ziles. Zilja lëshon një honën e vetë në gjithë hapsirën e shkollës dhe nxënësit hyjnë në klasët e tyre. Pra, njësia mësimore që do të zhvillojmë sot është një poezi shumë e bukur e cila titullohet Bie Zilja. Fillimisht do t'a lexoj unë, mandej do e lexojmë ngadalë së bashku. Bie Zilja. Tring, tring. Tringëllon. Zilja e shkollës ne nafton. Dy nga dy e dorë për dore. Ne rreshtohemi në obor. Dhe në klasë me rregull hyjmë. Njëri tjetrin nuk e shtyjmë. Luajtëm, qeshëm, në pushim, tani jemi në mësim. Pra, kjo poezi është marrë nga një revistë për fëmijë e cila i dedikohet fillimit të vitit të ri shkollor, sidomos zilës. Tani, do e lexojmë së bashku nga dal e me kujdes. Tring, tring. Tringëllon, zilja e shkollës ne nafton. Dy nga dy, e dorë për dore, ne rreshtohemi në obor. Dhe në klasë, me rregull hyjmë, njëri tjetrin
nuk e shtyjme. Luajtëm, qeshëm, në pushim, tani jemi në mësim. Ju pëlqeu poezia? Sigurisht ju ka pëlqyer. Tani do të shohim sa kemi mbajtur mend nga poezia që lexuam më parë. Kush tringëllon dhe pse? Tringëllon zilja e shkollës. Pse tringëllon zilja e shkollës? Sepse ajo fton fëmijët të hyjnë në mësim. Ku dhe si rreshtohen fëmijët? E mbajtët mend ku rreshtohen fëmijët dhe si rreshtohen? Disa mund të thonë që fëmijët u rreshtuan në korridor. Disa mund të thonë që u rreshtuan në abort të shkollës. Të shohim përgjigjen. Pra, fëmijët rreshtohen në abort të shkollës. 2 nga 2. A shtyhen fëmijët kur hyjnë në klasë? E mbajtët mend, shtyheshin apo jo fëmijët kur hynin në klasë? Cila do të ishte përgjigjja? Çka mendoni ju? Jo, ata hyjnë në qetë pa penguar njëri tjetrin e pa ushtyrë. A ndjehen të gatshëm fëmijët të fillojnë mësimin? Po, sepse kanë pushuar mjaftueshëm e dëshirojnë të marrë një njohuri të reja. Dhe pyetja fundit është, kur ndjeni emocionet më të veçanta kur dëgjoni zilën? Ndjeni pasorës së parë, pasorës së dytë, në fund apo në fillim të vitit shkollor? Dhe përgjigja e mundshme do të ishte, apo dhe kjo që lidhet me poezinë, emocionet më të veçanta fëmijët i ndjejnë në fillim të vitit shkollor. Si duhet të veproni ju kur hyni në klasë? Të vraponi cili po hynë më parë, apo të ecni qetë e pa zhurma? Çka mendoni? Cila mund tjetë përgjigja saktë? Nën A apo nën B? Shohim, përgjigja saktë është nën B. Të ecni qetë e pa zhurma. A duhet të respektojnë rregullat në klasë vetëm disa nxënës? Presim përgjigjen. Jo, të gjithë duhet të respektojnë rregullat në klasë dhe rregullat e shkollës. Dhe në fund, imagjino sa bukur do të dukej shkolla nëse të gjithë i respektojnë rregullat. Çfarë nënkupton kjo? Nëse të gjithë vinë me kohë, nëse të gjithë vinë të përgatitur, nëse të gjithë hynë me qetësi në shkollë, klasë e tjera, çdo gjë do të jetë mrekulli. Dhe detyrë shtëpie keni. Vizatoni zilën e shkollës së bashku me prindërit. Pra, ju do të vizatoni një zile, ashtu si do t'ju vije më lehtë së bashku me prindërit. Dhe detyrat e shtëpisë i dërgoni tek mësuesja në shkollë apo në mënyrë elektronike. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për sot. Deri në takimin e radhës, miropafshim.